Bota ka ecë shumë, marrëdhëniet ndërnjerëzore vazhdojnë me u përball me parimet rregullat themelore. Rregullat themelore është që duhet me respektu një tjetërin. Po se respektove partnerin, nuk të respektan. Së studit askosh. Qështja tjetër, shumë e rëndësishme është komunikimi. Sikur kur je mirë, sikur je keq, sikur kina e sukses, sikur kina e dështim, shprehe. Kur gjysa zbohet. Partneri, buri, gruja, nuk ta dënë të keqen.